Takoni Spolji me 10 fshatrat për rreth janë pjesë e brendshme e çamërisë së mbetur në shtetin shqiptar. Matan kufirit shtetror është çamëria, Filati, Sajava, Gumenica, Margëliçi, Vola, Parga, Preveza, Paramithia. Konispolatët nuk e harojnë kur vërshimin e vëllezëve të tjerë çam, të drobitur e të traumatizuar, që i kishin shpëtuar genocidit të racizmit grek më 1944. Banorët e Ksajane janë shquar nga dashuria për dijen, shkollimin. Konispoli është vendlindja e Muhamet Kuçukut, çamit, poetit të fillimit të shekullit të 19. Jemi në juglindje të çamërisë së brendshme, ku shtrihen fshatrat Markat, Ninat, Janjar. Këtu, kufiri me Greqin është afër qendrave të banimit. Prej këtej, në 31 gusht 1969, shkrimtari i njohur Bilal Xhaferi kaloi kufirin dhe doli në Greqi. Ishte një arratisje që shkaktoi tërmet për regjimin komunist. Në Ninatin e vogël, në këtë kodër, u lind dietari e shkencëtari Poliedrik, rilindasi shqiptar Asan Tasini, rektori universitetit të parë në Perandorinë Osmane. Po këtu, dhe në fisin e Asan Tasinit, në vitin 1935, më 2 nëntor, u lind edhe shkrimtari Bilal Xhafer Hoxha në një familje të pasur. Markati dhe Ninati kanë dy figurat njëra historike. Hasan Tasini, që njëhet nga gjithë rilinda si shqiptar, dhe Bilal Xhaferi. Ndërtë veshtet tjera i nuk ishin vetëm nga njëti vënd, por ishin dhe një fis, i të njëtit fis. Bilal Xhaferi ishte degëzim i fisit Hasan Tasini të madhë që njëhet. Gjysh i Bilalit, babaj në nësa që në lidhë mua më të, ka bërë gjimnazin dhe Simea, ka studiuar për teologji në një nga universitetet më të shquar të Kairos dhe ka marrë një shkallë më të lartë në shkencën e teologjisë në Bagdad. Bilali ka një rrëmë më të thellë nga që është prodhimi asaj toke që ka prodhuar i çamërisë, që ka prodhuar gjitha ato burra, që ka prodhuar gjitha ato shkrimtarë, që ka prodhuar gjitha ato mendje. Është prodhim i asaj që konkretisht ka nxjerrë Kostasinin. Aty afër kemi Fenicin, aty afër kemi Butrinë. Ne kemi një rrotullim koke, kemi të gjitha këto vende. Dhe Bilali është prodhim i kësaj toke, i këtyre njerëzve, i këtyre geneve. Që në fëmirinë e ershme, Bilal Xhaferi përjetoi humbje dhe dhimbje të mëdha. Në moshën 8 vjeç, mbeti pa nën. Ajo u sëmur shumë. U sëmur shumë e mori babaj saja, Hoxh Musaj, e shpuri Janin, e shpuri nuk la në Korfuz, nuk u shërua. E mori një thanë, nuk ka jetë më, edhe e sot. U akoma pijet e ka jo gjëks, edhe babaj im rrjen këmë. Pritë në një fjallë për të thënë. Ajo nuk fori asë fjallë. Fare e rrutullë e si të këshu kaqë. Ajo më mori mua dhe më dhate Bilali në dorë. A ti t'ju dukë si amanet, të me thënë që si kur ja më dha nana amanet në mbashti. A që i vogër, sa që 8 vjeç që në të kohë. Kur ishte 10 vjeç, Bilal Xhaferi mbeti edhe pataatin, të cilin e pushkatoi regjimi komunist, se kishte qenë në radhët e ballit kombëtar. Pasojë e këtij ndëshkimi politik, si një hije e zezë, e ndoqi pas gjithë jetën. Gjyshi, të afërm të tjerë, të shpronësuar, u shpallën kulak dhe ranë në varfëri. Në 25 u arrestua babai gjatë luftës së dytë botërore dhe gjatë ndjekjes së çamrëve. Nga çamëria. Këta që shumë patriot, këta që janë të prekupuar me shpirt, i jepin jetën për Shqipërinë, për atë dhe unë. E morën e shpallën dhe në vërva, ati e shpun Gjirokastër. Dhe e vranë babaj, që e 39 vjeç. Në sy të gjitha ture grave dhe burrave dhe njerëzve që ishen, në 9 nëntor të 25-s.
kaqe. Neve mbetëm vetëm pastaj. Ende në moshë të mitur, Bilal Xhaferi detyrohet të kërkoj punë, fillimisht në Sarandë, ku punon për pak kohën në mol, ngarkim shkarkim, e mëtej në postën e qytetit. Vinte me këmbë, vinë në Sarandë, që këtu, edhe në Sarandë 8-9 orë me këmbë. Aq i vogli, merte bukën me trisk, merte sa shqime që jepi, njëherë në muaj. Edhe vinte natën, na i silte neve këtu, e ikte prapë natër, që mos ta shihte njeri. 11-12 vjeç ai na bante me bukë neve në ato kora. Pak vite më vonë, Fati e ki shpën pran kushërimve në Sukth të Durrësit, ku ndjek shkollën 7 vjeçare natën, pas fillores që kishte kryer në vendindje. Punon në ndërtim rruga ura, në asfaltim, në fushkruj, e kur kthyes në rëshen, puntor dhe pa armë në kohën e shërbimit ushtarak, diku në rrethin e Beratit, puntor ferme në Shijak dhe preandej në sektorin e Kullës në fermë, kudo i mbikëqyrur. Puna ti shkoj nga këto kantiereve, pra në rruga ura, ma se dini ju, në rruga ura punoj, ishte edhe një lloj geometri, pra nuk ishte edhe thjesht, ishte profesionist, edhe e donin shumë. Dhe ajo ishte, si me thanë, kori, zemra e punës ti, ajo ka qenë. Një geometër i formuar në një farë shkolle, i formuar nga kurizitetet nga rrethi ti edhe në fushën e letërsisë. Në fillim vitet 1960, Bilal Xhaferi boton poezitë dhe tregimet e para në gazetat Zëri i Rinis e Drita, në revistat Nëntori, Yli, të cilat tërhoqën në vëmendin e shkrimtarve për originalizmin dhe forcën shpresëse. Me artin letrar dhe mirësjelljen bëri shumë dashamirës. Disa prej tyre i hapën rrugën e botimit, që për të ishte e mbyllur. Në këtë situatë afirmimi dhe mbështetje të madhe nga shkrimtarët, të mirënjohur dhe të rinj, sigurimi i shtetit po i lidhte nyjet e përndjekjes së përjetshme. Ndërsa kryente shërbimin ushtarak, në vitet 62-64, në një repart pune në Poliçan të Beratit, oficerët që të birin e një armiku e shikonin me syrin e presë gatshme, e provokojnë me disiplinën e vrasht. Të mbingërkuar me botkuptimin e urrëties klasore, kërkojnë të dhëna nga dega e punëve të brendshme të Rëshenit, ku kishte punuar. Përgjigje e saj ishte: Bilali, kysh në kohën kur erdhi në Rëshen ra në sy që ky të shoqërohet me elementët që janë nën kontrol nga organet e sigurimit të shtetit. Është parë shumë herë që Bilali të bisedoj me Musine Kokalarin, ku siç do ta shikoni dhe në një letër që Bilali i ka dërguar një shoku të tij, i bën shumë të fala Musines. Ky është tip i squt dhe i rafinuar, prandaj duhet të që të kihet nën kontroll të fortë agjentural dhe të kontrollohen me imësi lëvizjet e tija dhe takimet që mund të bëjt e reparti ku ndodhet. Në letrën që Bilali ka dërguar një shoku në Rëshen të kopjuar nga sigurimi, i shkruan: Jam shëndoshe mirë, e pse të mos jem shëndoshe mirë, të gjitha konditat i kam. Lumi që në mori. Mysinesë thue se i kërkoj të falur që nuk e takova kur ika. Mysineja më ka thënë se do të më shkruaj në lidhje me vërejtit që ka për tregimin tim, rilindja. I lutem shumë të më shkruaj se kam mjaft nevoj për vërejtit dhe sugjerimet e saj. Unë të kam thënë se ajo jo vetëm ka eksperiencë, por është edhe mjaft e mpret për çështjet e letrare. Sidomos, mua më pëlqenë insistimi i saj për një diksion sa më popullor dhe për një larmi gjuhësore sa më popullore në letërsi. Të katër numrat e revistës Shqiptarja Re, që ajo ja kishte dhënë kujtimit, i ka marrë unë. Bashkëpunëtori i sigurimit, me pyetje provokuese, Musines ka mundur t'i nxjerrë këto shprehje. E kanë kritikuar dhe ja kanë hequr të drejtën si shkrimtar dhe e kanë izoluar, se është familje e prekun. Si shkrimtar është i mirë, ka pas shkru bukur. Unë e kam pas njofë dhe kam bisedu me të muhabete shoqnore.
por nuk i kam besu për asnjë muhabet që nuk më takojnë. Me këto të dhëna, Dega e brendshme Beratit, më 5.12.63, miraton vendimin ushtar Bilal Xhafer Hoxha të merret në përpunim 2B si njeriu me të kaluar të familjes dhe të tij shumë të keqe. Vendimi konkretizohet me një varg masash. Të kontrollohet qëndrimi dhe lëvizjet e tij me anë të bashkëpunëtorëve Patrioti dhe Vëzhguesi. Të rekrutohet një bashkëpunëtor i ri nga rrethi i tij shoqëror, të bëhet kontrolli postar. Dhe pas 5 muajsh, më 10.4.64 Berat merret një vendim tjetër më i rëndë. Ushtar Bilal Xhaferi të ngrihet në kategori nga 2B në 2A dhe të përpunohet aktivisht për dyshime si agent i mundshëm i zbulimeve të huaja. Prej 1963-shit, në ADHD është përndjekur, provokuar e përgjuar me mjete teknike nga punëtor operativ të sigurimit të shtetit, me emër dhe mbiemër të një mentët, dhe nga rreth 20 bashkëpunëtor me pseudonime, Patrioti, Vëzhguesi, Legjenda, Letrari i ri, Fletoria, Korespondenti, Çajupi, Bulmetoria, Reja, Rufeja, Lumi, Motori, Transformatori, Mati, Shqiponja. Pavarësisht rjetës së fshet agjenturore që endej ditë dhe natë, vitet 1965-1967 kanë qënë kulmi i krimtarisë dhe i botimeve të ti në ADHD. Me heqjen e së drejtës së botimit, për shkak të biografisë papranueshme, një pjesë e krimtarisë, poezi, tregime, romani Krasta Kraus dhe një skenar për film, mbetën dorëshkrime që u ruajtën nga të afërm dhe dashamirës. Në horizontin e atërshëm të pritjes, veprat e Bilal Xhaferit lexoheshin masivisht. Ishin ndër më të pëlqyerit nga kategoritë të ndryshme lexuesish: shkrimtar, kritik, gazetar, mjek, agronom, student, nxënës, punëtor dhe kooperativist, drejtues partiak, qensor dashamirës, sigurimsa Cmirzinj. Ky libër i vogël, unë kam shtëpi originalin, të blerë, mos gaboj, në vitet, mas viteve 60, mund kem qenë në nxënës në shkollën e mesme, të rëgozhinë, ndoshta në vitin e parë ose në vitin e dytë. Kopertina është e dëmtuar, sepse e kanë fletuar aq shumë këtë libër, sa që unë e mbaja në një stek këtë libër, si që mbajnë libët e shenjtë. Sintagma njërës të rinj, që është në titullin me tregime njërës të rinj, tokë e lashtë, tani më dihet që ka qenë saimi redaktorëve dashamirës për t'i hapur rrugën e botimit. Libri nuk ka në qendër njerëz të rinj të socializmit. Përkundrazi, heronjtë e tij bartin tipare e virtyte tradicionale a historike, sidomos gjithkohore të shqiptarit. Sintagma tjetër, tokë lashtë, është burimore, udhërfyese, shprehje prirjes së tij të brendshme. Tokë e lashtë është historia dhe përditshmëria, Iliria, Arbëria, Shqipëria, Ilirët, Arbërorët, Shqiptarët, etnia dhe identiteti kombëtar. Çamëria e asaj kohe ishte një farë e ndaluar për të qenë temë diskutimi, dhe censurës e kohës i kanë shpëtuar vetëm kënga e Qelo Mezanit dhe libri i Fatos Mero Rapaj këngë popullore nga Çamëria. Të flisje për Çamërinë duhej guxim, dhe pena e Bilalit guxoi, edhe pse kjo pati edhe kostot e veta. Libri Bilal Xhaferi, tregimet e Bilal Xhaferit, solli një frym tjetër në letërsinë shqipe. Kohë kur tema çame ishte tabu, në tekstet historike nuk flitej. Në letërsi jo ajo, Bilali solli këtë frym, frymën e çamëris. Novela për te largësive është një rëfim epik për qëndresën e ilirëve kundër pushtimit romak. Ra Berati, ndonse nuk u botua në gjallit të autorit, është një prej dy romaneve me tem nga epoka e Skënderbeut, që kanë betur në historinë e letërsisë shqipe të gjysmës së dytë të shekullit të 20. Poezia e tij u njoh më së pari nëpërmjet të famshmes Balat Çame ose Lamtumir Çamëri, botuar fillimisht
në gazetën Zëri i Rinis më 1966, e cila u popularizua shpejt, duke u përmendur dhe cituar shpesh gojarisht. Ilberi, si një përshëndetje për lotur lëmtumire, u zhduk më tanë largësive, mbi kreshtat e flakëve në përshi. Lëmtumir, çamëri. Ai ka një tregim të jashtëzakonshëm që është tregim antologjik, quhet Purpuranti. Nëse Stresi, personazhi kryesor i Bilal Xhaferit, ka mbi supet e tij mantelin e purpurt, se kështu vishin garda e Skënderbeut, mbi supet e Bilal Xhaferit është një mantel tjetër, është manteli i përgjakur. Tërë jetë e tij, nga fëminia e deri sa ndrorë jetë, është i veshur me këtë lloj manteli. Dhe janë tre fate që ndoqin pas Bilal Xhaferit. Fati i parë është fati i familjes së tij, fati tragjik i familjes së tij. Fati i dytë është fati i tij, fati vetjak i tij, që përndiqej edhe kur shkronte, edhe kur publikonte letërsi në shtypin shqiptar. Dhe fati i tretë është fati i çamrisë, fati tragjik i çamrisë. Vepra e Bilal Xhaferit ishte një shpërthim pa zhurmë ndaj skemave. Ajo ishte e vetvetishme, e rebeluar në vetvete, edhe pse rrinte nën etikën e rregullsisë, duke qenë i detyruar të jetonte ndryshe nga të tjerët. Natyrisht, ai edhe mendonte e shkruante ndryshe. Ishte disident i mirëfillt. Në pamundësi të një disidence të hapur, publike, poezit, tregimet, skenarin e filmit me Brendi, kundra totalitare i ruante për rrethana të tjera, të pritshme. Më tepër se biografia e tij, po bëhej e papranueshme prirje e veprës, që nuk përfshihej në skemën përkatëse. Rebelimi i saj kundër skematik, që e ballafaqonte për herë e më tepër me censurën nga njëra anë, dhe armiqësia e saj me preardhjen, jetën, talentin dhe personalitetin e autorit, nga ana tjetër, përftuan padashje një nga magjitë më të rëndësishme për lexuesin. Realizmi, originalizmi dhe cilësia e lartë janë tiparet dalluese të krimtarisë të letrare. Shquhet për një lloj realizmi klasik. Në kohën kur në Shqipërinë shtetërore ishte i detyruar hibridi shterp i realizmit socialist. Realizmi i prozës së tij është i përqendruar tek analiza psikologjike, tek portretizimi i shëmbulltyrave të shqiptarit tradicional, me tipare fisnike e burrore, të shfaqura në histori, por të ruajtura deri në bashkësinë e diktaturës. Një nga mitet e tij më të ngushtë, Vath Koreshi, që i ka qendruar pranë, më thonte që unë kam njohur njëri më me karakter. Kuptimin që ai nuk për ulej, kishte karakter të veçantë Bilali, dhe ky karakter e shoqëroi gjithë jetës së tij. Bilal Xhaferin e kam takuar për herë të parë në vitin 1968. Atëherë isha mësues i letërsisë në gjimnazin e Krujës. Kisha lexuar me etje, me një frymë poezitë e tij, dhe balladën Çame e kisha mësuar përmendesh. Po ashtu, me shumë kënaqësi kisha lexuar tregimet e tij, Njerëz të rinj tokë lashtë. Dhe sidomos më kishte pëlqyer Purpuranti dhe Për te largësive. Një të diellë, kur Tirana ishte zbrazur tek stadiumi për të parë një ndeshje ndërkombëtare, unë gjeta rastin të shkonja te hoteli ku ai kishte zënë një dhomë, te hotel Çajupi, një hotel i vjetër. Kishte zënë një dhomë përkohësisht. Fola me atë rojen ose portierin dhe i thash që duhet të takoj atë shkrimtarin që e ron me ujë dhe me ajër, duke i tërguar dhe një qese, duke nënkuptuar ushqimin. Shko, tha, ju aty e ke, natë e ditë nuk deli ashtë, më dhe më tregoj dhomë. Njita shkallët e drunjta, ku isnin, dhe të rëkita në derë, nuk u të përgjegjë, nuk e hapi, zdonde të priste njeri.
zdonte të ndërpriste punën e tij. Atëherë i thash, Bilal janë vëllai Iljazit, inxhinierit që punon në Gjergj Dimitrov me ty. Iljazi e kishte ndihmuar shumë Bilalin e ja lehtësonte punët, ishte puntor krahu në fermën Gjergj Dimitrov. Bilal edhe një herë kishte ndihmuar, kishte mbrojtur kur Bilali qelloi me shpull një punonjës të sigurimit të shtetit, që i ngjitë shpas dhe e provokonte. Ai më njëherë e hapi derat dhe hyra brenda. Ishte një dhomë e vogël, mbante erë qiriri të djegur, sepse ai mbas orës 12 ndiste qirinjës, sepse ja fikte portieri dritat elektrike dhe punonte gjithë natën me qirinjë. Mbi tavolinë libra dhe dorëshkrime të shpërndara dhe mbi komodinë një gazetë mbi të cilën ishte një Facebook dhe një copë djathë. Qëndrua më këmbë. Më këmbë sepse ai donte të mos humbiste kohë, të mos humbiste sekondë. Donte të dorëzonte romanin për Skënderbeun me rastin e 500 vjetorit të vdekjes së tij dhe pak ditë ndanin. E shikoi që ishte shqetësuar. I thash që kam ardhur që t'ju ftoj në Kruj, të vini në Kruj. Nxënësit dhe pedagogët e gjimnazit të Krujit, natyrisht dhe unë, juftojmë për një takim letrar, për librin tuaj Njerëz të rinj, tokë lashtë. E ngriti kokën dhe sytë e mjegulluar filluan të kthjelloshin, u qelen morën dritë, edhe fytyra ju qelë, dhe tha, ju falenderit për ftesë, jam shumë i lumtur, jam shumë i gëzuar, nuk kam marrë kur jetën time në një ftesë. Aq më tepër që më ftojnë si një shkrimtar. Unë kam marrë në Kruj, kam shkuar në Fushë-Kruj, në Burrel, në Pukë, si puntor, si atë si kurkushi. Nësa tani më ftojnë në cilësinë e një shkrimtare. Kjo është dita më e bukur e imja. E pash që ishte shumë i gëzuar dhe shtoj, unë do të vi pa tjetër sa të mbaroj romanin, do të vi bile më këmë do të vi në Kruj. Shumë faleminderit, po ai nuk erdhi dot. Ja pren fluturimin, ja pren në mes edhe jetën. Në vitin 1967, Bilal Xhaferit indalohet botimi. Sikur se e ka pohuar edhe vetë, a i shkruan letër udhëheqjes, bashkë me një përmbledhje të krijimeve që i qenë kthyer nga redaksitë. Hakrimi ndaj Bilal Xhaferit ishte edhe ndaj gjithë dashamirësve të tij, që mos të guxonin më të përkranin ndonjë shkrimtar tjetër të këtij soje. Kryeministri i atërshëm, Mehmet Shehu, në një letër që i drejtonte Enver Hoxhës, i shkruante me shqetësim të madh. Diskutimi i Bilal Xhaferit është gjithashtu një sulm kundër partisë. Godet rënd vijën e partisë në artë e letërsi. Ky shkrimtar është biri një çami, të cilin ne e kemi pushkatuar. Mejtoj që çështjen e Bilal Xhaferit ta çojmë gjerë në fund për të gjetur dhe shokët e tij midis lidhjes së shkrimtarve. Pastaj ta demaskojmë si duhet, po në atë mbledhje ku ka folur dhe ta internojmë. Ishte maji i vitit 1968. Ai diskutim për të cilin shkruan Mehmet Shehu ishte goditur nga sekretari i Partisë Tiranë Fadil Paçrami, i cili, duke i kujtuar biografinë e armikut të klasës, i tha Bilal Xhaferit se nuk pristin mësime prej tij. Aroganca ishte aq e papërmbajtshme sa e urdhëruan të dilte prej sallës. Pjesët e diskutimit të tij në lidhjen e shkrimtarve i ndryshuan në botimin e gazetës Drita. Projektin e gatshëm të ndëshkimit, mëtej, e morën në dorë sigurimsat, të cilët në dosin e tyre kanë shkruar. Ka folur në mënyrë armisore, hapur, për kundër vijës së partisë tonë. Pas kësaj, nuk ju ndan hap pasapi me informacionet të shkruara nga bashkëpunëtorët e tyre provokator, që hiqeshin si miqe shok, në vresht, duke punuar në lëvizit e përdiqme, në Shijak, Durës, Kull, Hamal, në restorant, kinema, përmes përgjimeve me teknika operative në zyra, ku e thërisin qëllimisht, në dhomën e banimit, e tjerë.
Në dosje është skica e dhomës së banimit, e vendit të krevatit, e apartamenteve fqinj nga do të vijej aparati i regjistrimit dhe pika prej nga do të përgjohej. Tu jemi kur u internua, pra, tu ndaj neve na pru në 68-ën, edhe Bilani paka shumë, një minutin e 68-ën, neve na shumë në Rushkull, Bilani në prun këtu, këtu punoj në bujësi, dhe pas ta iku. Në konjë që ka arfë, bërë edhe i qikë buje, jo, është një shkrimtar, shkrimtar. Filimisht ka jetu në palat, Bilani ka arfë nga Tirana, dhe filimisht e solën, diku këtu, më vonë, i sajuan një dhomë, një dhomë teke në një vend që s'ishte për të jetuar. Ishin disa magazina që u adaptuan për të fletë, që mendoj mbi një metër ka qenë ajo egrasia e tullat e prishura, laçi nuk ekzistonte, se i kishte pleu kimik që të mbahesh ke magazina. Nga aty ka hikë, me fjalë, aty ka banuar. E më mend që vinte i lodhur nga puna, punonte në vresht, punë të rënda, punë të vështira bënte, i lodhur, i raskapitur, vinte. Punonte këtu, ishte vreshti, edhe punonte prasitin ardhi, në të punën që ishte këtu. Edhe një ditë vjen mes ditë, diku, kone e vapës, vjen ke neve. Te të dëmë në qepës që këtë, i tha, se kam prerë pantallonën. Shke prerë pantallonën, i tha. Ja, i tha, dhe në të ori këmë në këshu. Praf të pika, ma shke bërë, i tha, si më thuar që më qepë pantallonën. Po këmën, i tha. Po, i tha, këmën e preva, i tha, po s'ka gjithë se më duhet pantallona, i tha. I kësheren, se së dindet punon të bujësi, i kësheren me shati, i kësheren në vënd të dibindet pokës, i kësheren gjurit të sipër. Dhimbja është ndjenjë përreshme të poetët, por ati i përftohej prej përjashtimit politik. Indar prej të afërmeve dhe miqve, që nuk ishte mundësi të gëzonte dashurinë e tyre, dhe asata dashurinë e tij. Në stacionin e largët në fush, klithi sirena e trenit të fundit, biçatin time, si jehon, u përgjigj kukuvajka. As njeri, zdo shkun të pi kashiu, në pragun e derësime këtë natë. Rrugën e kam buluar balta dhe nata, ja kështu do më rrjedh tër jeta, larka tyre, që më deshën, larg atyre që i desha. I marrin fshehu razi çantën e dorëshkrimeve, të cilat pasi i lexojnë dhe i fotografojnë për të njëjtësuar edhe shkrimin e tij, i ja kthejnë përsëri pa u kuptuar. Punëtori operativ ka shënuar. Nga studimi i bam të gjithë këtyne shkrimeve rezulton se në asnjërën prej këtyne shkrimeve nuk gjetëm fjallën parti. Në rrethin e mbyllur të mbikëqyrjes dhe të provokimeve të llojeve të ndryshme, që nga udhëheqja më e lartë dhe deri te bashkëpunëtorët e sigurimit, gjendja psikologjike e tij ishte rënduar. E dinte që e përndishtin, ndjente kurthet që i ngrinin, priste edhe më keq. Unë do të apsoj shumë keq, do të persekutoha. Unë kur s'kam qeni aftë për të orientuar kështu. Jam i drejt, jam i pastër në shpirt, si kristali. Jam kreti vetëm. Është e rënd, më kryojnë gjithfarë situatash, kryojnë gjërat të paqëna, vi njerës të më persekutojnë, të tëra këto kotë së koti. Frymëzimi zbehet, krijimtaria fillon të paksohet. Në mbrëmje, kthehet i drobitur nga puna e kraut, vi i lodhur nga puna, thot në një biset. Punoj 10 ore, ku kam kohë të shkruaj dhe as që më vijnë mendime. Për të pasur një farë kohë të lirë, merë ditë pushimet 10 ore. Të shkruarit nuk i ecën. Idet, mendimet nuk zhvillohen në letërsi. Përse të shkruante, kur i kishin hequr të drejtën e botimit? Më tepër, e qaftëson të rëndesa psikologjike e kontroleve të vazhdueshme. E nuk më kanë lë rehat, sepse gati çdo natë më vinë për kontrol, sidomos kryetari këshillit. Sado që ishte fort i përmbajtur, në mërzitje të madhe dhe i trishtuar, her pas here, i shpërthente revolta e mbledhur me vite.
Nuk mundem. Këto janë kushte zgjesimi. Në poezi shprente këtë trishtim të vazhdueshëm, të kthyer në bar qetësues, prerë i ëmbël, gjij shpresë. Eja, trishtim, eja. Oh, prerë i ëmbël, që nuk më braktise kur. Oh, stre e qetësi sime, o ëndërime të mia, o gjij shpresës sime. Eja, trishtim, trishtim, eja. Pavarësisht situatave të jetë vështira, që e shpinin deri në dëshpërim, besimin të vetja dhe drejta e vetë nuk e humbi asnjëherë. Lufta nuk ka marrë fund. Unë do të vazhdoj me të gjitha mjetet, me të gjitha mënyrat dhe do të fitoj. Në baltë nuk bie, e drejta është me mua. Nuk pati dyshim në vlerën e shkrimtarisë së vetë. Unë nuk shkruaj tani që shkrimet e mia t'i pëlqejnë një grup i zyrtarësh. Dhe as nuk dua që shkrimet e mia t'i shërbejnë klasës të fuqi. Por shkrimet e mia i pëlqejnë shoqëria dhe do të vi koha që këto shkrime të kenë vleftën e vetë. Të mbushur me urrejtje për biografinë dhe mendimet e tij, sigurimsat mezi e pristin në rastin për ta arrestuar. Duke i ndjer hapat e tyre që po i afroheshin shumë për të shpëtuar nga kthetrat e zgjatura drejt tij, i mbetej vetëm një rrugdalje, Aratisja. Tha, unë tha, do vetëm markatë është festa Bogazit, dhe atje do Aratisem Greqi. Takuam e mërkura në darkë, dhe një tek neve, e rëntja. Tani i thashu, si ke kaluar, i thashu, e më thotë që, unë do largohem, do ikim, tha mua. Tani do visha dhe tim, tha mua. Do të marru edhe me katra vajzat, më tha mua. I thashu, nuk e marrë do të përsi për këtej, burim nuk ikën, i thashu. As qënde fshatit i vështi e të gjithë rrethit, a i nuk ikën, i thashu. Dhe nuk e përse ti thua është kur, i thashu, këtë fjallë. E po mirë, më tha mua, kur të bëhe mu gati, më tha mua, do vi prapë do bisetoj, më tha. Tani, të nesëm e na iku me burin e motrës. Në mëngjes, që iku në orën nëndë, ka i ka shpja ime. Edhe shkoj një letër. E letra u gjithë në kufi, ajo letër. Komitetit Qendror të PPSH-s Tiranë. Ju më dëbuat. Jam vënë në gjendjen e një njeriu që i mbetet vetëm një gjë. Të hidhet në rrotat e trenit. Dhe tani, duke luftuar me jetën dhe me vdekjen, po provoj të ekzistoj akoma i gjallë dhe të arratisem. Gjë që më duket një lloj sikur të hidhem në rrotat e trenit. Nuk jam i implikuar në asnjë çështje politike, me asnjë lloj fuqie të huaj, me asnjë lloj organizate, me asnjë lloj personi. Unë jam një njeri që kam dhënë prova se e dua këtë vend, e dua këtë popull, dhe u përpoqja diçka të bëj në jetë, duke u përpjekur në fushën letrare, në kushtet më të vështira. Ju më privuat plotësisht, më mohuat, më zhduket për së gjalli si letrar. Si të qoftë, përsëri, unë do të mbetem ai që isha. Një njeri që e do deri në fund popullin dhe dheun e vetë. Bilal Xhaferi, 30 gusht 1969. Të nesërmen, vjen gazi degës, mori motrën time, morën veshtë dhe ne që a i kish kaluar. U thoshja tani, o zëti madhë, do të avrasin në kufi, edhe po ta kishen gjetur, ata do të harin të gjallë, nuk do të arin të pichnit. A kishum, nuk e di pse u bëj gjitha jo e madhe për atë njeri. Më, asu folëm, asu takuam, hiq kur, jo telefon, jo letër, hiq i gjë. Ne nuk e dinim se ku qe. Shënimi i fundit në dosjen e sigurimit në AD është ky. Më datën 31 i 8 1969, objekti i përpunimit Bilal Xhaferi
u aratis për në Greqi. Ashtu të lash, ish shtrejnë t'i vend, dhe rrugën mora për këtej. Ku val, më qonë kjo rrugë largët, ku val, sërrisht e këti, do këthej. Në Shtetet e Bashkuara, në vendin e Liris, pavarësisht të vështirësive të mërgimit dhe pengesave tepër të mëdha nga rrjeti i sigurimit, vazhdoi të pasuronte veprën letrare, të botonte dhe të kryente ato misione shoqërore që nuk mundej në atë. Sapo mbriti, ju përkushtua veprimtarisë botuese dhe shoqërore. Fillimisht punoi në gazetën Dielli në Boston. Aty nisi dhe botimet letrare, kryesisht poezi. Po nga Bostoni, më 1971-shin dërgohen për botim në shtëpinë botuese Rilindja në Prishtinë romanin e mbetur dorëshkrim Raberati, Krasta Kraus, duke dashur të bëjë lidhjen letrare me pjesën tjetër të Shqipërisë, mbetur jashtë shtetit tam. Ishte iniciatori dhe ndërthemeluesit kryesor të shoqërisë Lidhja Çame. Më 1974-ën në Chicago krijoi, drejtoi dhe botoi saqë gjallë revistën politike letrare shoqërore Krau i Shqiponjës. Titulli Krau i Shqiponjës ishte simboli çamërisë, që nënkuptonte edhe kraun tjetër të Shqiponjës, Kosovën. Ballina e saj përshkrohej nga teli me gjemba. Dhe një vargor prangash, simbole të vetëmbylljes nga bota dhe të adheut të kthyer në burg. Ai hodhi dritë mbi çamërinë, mbi kulturën, folklorin e çamërisë dhe vetë me shkrimet e tija u kthye në këngëtarin e dhimbjes Çame. Mund të përmend të Lamtumir Çamëri si një nga krijimet më të arrira të Bilalit, e cila gjen tragjedin, gjen harresën, por gjen dhe shpresën për çamërinë. Bilali ishte shumë i vëmendshëm për çështjen kombëtare në tërësi. Unë mund të përmend këtu një shkrim të Bilal Xhaferit në vitin 1981, kohë kur po ndodhte kasapana e Miloševićit në Kosovë, ku Bilali shpreh qëndrimin e tij kritik ndaj shtetit shqiptar për vonesën kriminale, siç e quan Bilali, për të reaguar ndaj kësaj kasapane, ndërkohë që gjithë bota kishte reaguar për atë që po ndodhte në Kosovë. And for an end to the police violence and terror exerted against the Albanian population in Kosovo. Në poezi, tregime dhe romane të shkruara në mërgim, u shpërfaqe një tematikë re. Ishte se ndërtimi aty perceptimi dhe qëndrimi kundër komunist, disident, ndaj realitetit shqiptar, të cilin nuk mund ta shprehte publikisht në atë. Me publicistikën e vetë dhe revistën, ndërgjesoi sa mundi mërgimtarët për realitetin në Shqipërinë e diktaturës. Sot, populli shqiptar ka akoma të pazgjidhur problemin numër 1, problemin e lirisë, lirisë së njerëzit, lirisë së individit, lirisë për të folur dhe për të dëgjuar, lirisë për të shkruar, lirisë për të udhëtuar, lirisë për të marrë frymë i lirë në vendin e tij. Kjo histori filloi me vrasje, me persekutime, me terror të pashembullt. Kjo histori filloi me mashtrim dhe me uri. Fotomontazhi Fantazmat u afrohen vareve, në të cilin është Enver Hoxha, Mehmet Sheu, Ramiz Alia, në varet e ish antarëve të Komitetit Qendror, ka këtë koment: ndërsa ata vën lule mbi vare, ajri i Tiranës së dridhet akoma nga bataret e pushkatimeve në fillim të këtij viti, të kryera me urdhër të tyre kundër i shokëve të tyre dhe buza e varrit. Edhe një hap, akoma. Për ta shpërbër aureolën e udhësit të labdishëm, si kurse e kishte ndërtuar propaganda, bëmat psikopolitike të Enver Hoxhës janë vulgarizuar skajshmërisht. Ky shkërdhat plak, që mësoj zanatin e shkërdhatës qysh në të ri dhe ju bë kodosh partis dhe klikës e ti për një kohë të gjatë, e ish mbledhur litari. I kanë rënd dhëmbët e dhëmballët dhe kam betur i vetmuar.
i lidhur te huri i kodoshllëqeve të turpshme. Sigurimi kishte për detyrë ta ndalte zërin e tij edhe në SBA-n e largët. Sapo mbriti në Shtetet e Bashkuara, nisën të vinin në Tiranë informacionet e para për bëmat e tij. Qysh në fillim i ka hyrë punës për një organizim dhe gjallërim të vatrës dhe në disa artikuj në dielli i bën thirrje brezit të ri të emigracionit shqiptar në SBA që të grumbullohet rreth vatrës. Pas 4 vitesh vinë të dhëna të tjera edhe më shqetësuese. Me iniciativën e tij dhe një grupi çamësh, Bilal Xhaferi ka krijuar organizatën reaksionare Lidhja Çame dhe revistën e saj Krau i Shqiponjës, në faqet e së cilës shkruan kundër udhëheqjes dhe rendit ton politik. Sigurimi edhe në SBA, me masa gjenturore operative konkrete, vë në lëvizje rjetin e tij të bashkëpunëtorëve me pseudonimet 500, Korabi, Universitari, Griba, Muratori, Thesproti, Bilbili, Plumbi, Lundra, 6856, 6854, 6460. Për t'i ndërprerë veprimtarinë, i ngrem pengesa e kurthe. Mbjellin përçarje me santarëve të lidhjes çame. Shpifin me letra anonime, e shpërndajnë trakte demaskuese. Ja çfarë shkruar në një informacion që ka ardhur nga New Yorku. Sekret, Tiranë, më 90-10-1985. Burimi 6460. I ka thënë se ka marrë të gjitha masat për të sabotuar zgjedhjen e Bilal Xhaferit si editor i diellit në Kuvendin e Ardhshëm të Vatrës. Ai kishte biseduar dhe me 6594 dhe ky i fundit i kishte thënë se nuk do të lejonte në asnjë mënyrë që të zgjidhej Bilal Xhaferi. Në planet e sigurimit të shtetit, parashikoheshin edhe kërcënimet ndaj familjarëve në Shqipëri që të detyroheshin të shkruani letra për të tërhequr nga veprimtaria, ndryshe do të kishin pasoja. Meqense ishte mjaft i rrezikshëm, sidomos në radhët e mërgjimtarëve të Chicagos, më 10-10-1981 në Tiranë ishte vendosur që të merrej përsëri në përpunim aktiv 2A në një mbikëqyrje intensive të vazhdueshme. Bilal Xhaferi, me jetën dhe bëmat e tij, me qëndrimet e tij, ka hyrë gjithashtu në atë që mund të quhet histori e personaliteteve shqiptare që i qëndruan dhe ju kundërvuan diktaturës, ju kundërvuan me mençuri, ju kundërvuan me forcë mendimi, me epërsi talenti, të cilën e përballuan atë, përballuan përndjekjet e egra sipas dokumenteve të vetë dosjes së sigurimit, përndjekjeve të vazhdueshme kudo dhe hap pas hapi, natë dhe në Shqipëri dhe deri në Shtetet e Bashkuara. Përndjekje e sigurimit ndaj tij nuk ka qenë vetëm me regjistrim bëmash e pengesash. Dikush e ndëshkonte her pas here për ta zhdukur atë bashkë me veprën. Më 1978, në Ersirë sulmojnë tre veta të panjohur. E plagosin në kokë në fytyrë me prerje thike në brinj. Më 1981-shin, digjet, apo i djegin redaksinë e revistës Krau i Shqiponjës me gjithë krijimet e shumta të tij dhe materialet që pati mbledhur në vite. Kohëve më të fundit, miqve u kishte pohuar disa herë se kishte frikë mos e vrisnin. Po kush? I mbilodhur dhe i dëshpëruar nga vështirësimi i veprimtarisë së tij kundër sistemit të stalinist në Shqipëri, papritur më 14 tetor 1986, Bilal Xhaferi vdes. Jo se nuk ka vdekje, të tërë kanë vdekje, të tërë një ditë do vdesin. Sa duke ngrënë, sa duke fjetur, nuk ka njeri në mënyra të ndryshme, ashtu. Po që të ketë vdekur vetë Bilal Xhaferi, jo, nuk ka mosi. Po si shpaguar do një këte nga sigurimi shtetit. Ja be bindur, në 2008.
vajta unë në Amerikë për të parë motrën. Buri motrës ishte në azile në të kohë, Selfa Hoxha. Hajde këtu të vlajnë, tha mua, e takova e nuk u gre do të në këmë, edhe më tha mua, sa mirë ke bërë, më tha mua, që ka ardhë. Kam një gjë për të thënë, më tha mua, e kam pengë në zëmër, nuk ja kam thënë njeriut, nuk duhet ja thëmë ishë njeriut, po si të solit i Zoti këtë ta thepë, tha mua, e mos të do vdese, s'duhet ta marë pas, më tha mua. Më ka ardhë një shok, më tha mua, para di muajve, më tha mua, ta tre muaj, më tha mua. Dhe më tha tha, që Bila Zafen e ka helmuar një kushiri im i largët, këto fjallë këto mu, janë të Selfa Hoxhës, nuk janë mija. Më tha dhe një burë një ditë, mori 3.000 dolara i këtejtë vim, tha mua, të helmuar Bila Zafen, më tha. Ta dish, më tha mua, ta japu me firmë, tha. Më 6 maj 1995, qeveria shqiptare solli në dhe eshtrat e Bilal Xhaferit. Me këtë rast, në Tiranë, bënderime shkrimtar, qeveritar, deputet, miq, të afërm dhe dashamirës nga Shqipëria e Kosova. Për jetën dhe veprën e tij, u mbajt një sesion shkencor. Nderime u bën edhe në Sarandë, ku vendosën e shtrateti. Presidenti i Republikës së Shqipërisë e dekoroi me medaljen Martir i Demokracisë. Bashkia e Sarandës i dha bibliotekës së qytetit emrin Bilal Xhaferi. Zoti Uran Butka, përfaqësues i parlamentit, kryetar i komisionit të figurave të martirizuara e Katja. Jemi mbledhur këtu në Sarandë nga të gjitha anët e Shqipërisë për të nderuar figurën e ndritur të Bilal Xhaferit dhe për të varosur eshtrat e tij në tokën mamë. Nderimin e thellë dhe vlerësimin e madh për poetin e tregimtarin e shquar, për romancierin dhe publicistin e njohur, për disidentin që u kundërvu diktaturës komuniste me veprën e tij, me jetën e tij, edhe me vdekjen e tij. Më qonë kjo rrugë e largët, e para mjegu reshtatorit, por si që finit të mbuloj. Sa shpet nga sytat dhe, më humbe, sa shpet errësira të glabëroj. Ashtu të lash, ish trejnë t'i vend, dhe rrugën mora për këtej. Ku val, më qonë kjo rrugë e largët, ku val, sërisht e këti, do kthej.